Këto janë pamjet nga bregdeti i Shëngjinit në muajin maj. Numri i vizitorëve dhe pushuesve është në rritje ditë-ditës, por kjo zonë nuk është ende gati për sezonin turistik. Brezi i Rërës nuk është pastruar dhe sistemuar ende dhe panorama që të serviret aktualisht nuk është aspak e përshtatshme për një zonë turistike si që Shëngjini. Pushuesit thonë se duhet të ishin marrë masa më herët për t'i paraprirë sezonin turistik. Do sa në regullë dhe qekë që në dokument këtë punë. Ko që më betorinë, i ki shishat, i ki plastiken, plastika në kësë lejo atë burë. Kjo është vend që vjen ta vretë synën, apë këpëton. Kjo është shumë tomë pak, këtë bukuru që ka zëtë e ka kryu. Na jenë pa ndërgjeshëm pak. Atë në fjallë e nonë, po pak pa ndërgjeshëm. Shëngjini është për ne Kosovarët në duket muë. Ma i bukri, ma i miri edhe ma ofër jemi. Por një munges është që kjo pist, si për shifni këtu, do thotë rana duhet punuën pastru, levru, asë që ti thujmë, duhet me bo pak ma mirë. Pritshmërit për këtë sezon janë mjaft të larta, por problem për biznesin vendas mbetet mungesa e krahut të punës. Në këto kushte, i kanë kthyer syt tek punonjësit e huaj, por po hasin vështirësi në plotësimin e dokumentacionit. Prenotimet janë deri tani janë më së mjaftueshme, pothuajse gjysmën e strukturës e kemi të rezervuar qeshor, korrik, gusht. Edhe fillimin e shtatorit kemi goxha rezervime. Presim një punë sipas statistikave, presim një punë që do jetë e mirë, si themi, do ketë klientë thonë që ma shumë se vitin tjetër. Punojës vendas nuk ka, edhe pse pagat kanë arritur, ne paguim paga shumë të mira sektori turizmit, po mundohemi t'i marim punëtor të huaj, por procedurat janë shumë afat gjate, edhe ngellet ky problem. Nën kryetari bashkisë Lezhë, Ermal Pacaj, bëri të ditur se ka nisur puna për sistemimin e zonës turistike të Shëngjinit, dhe fundjavën e ardhshme, bregdeti do të jetë gati, ku do të bëhet edhe ceremonia zyrtare hapjes së sezonit turistik.